tregove që ke qenë shkollë muzikës, a i kështë e bo, një këngë për fëmijët? Unë fëmijët i dua shumë, edhe kam shumë komunikim të mirë me ta, lodhë pa fundë. Edhe pse mund të dukem serioze, po kur vjen momenti aty, jap maksimumin tim dhe kam shumë talent në këtë pjesë. Fëmijët e mi, pavarësisht raportit nën fëmijë, me mu janë shumë shokë. Këngë nuk e di se kisha menduar ndonjëherë, por që në qovë se do bëj fjalë për një zhanër ose këngë si kur para shqevisi maku, si një zonë një pëllumë dhe shikoj, edhe do e këndoja, pse jo? Shumë të qërë.